Mirë se keni ardhur në fande, më duket se desha pyve gjithë situata. Përshëndetje të gjithë follower, gjithë ato që për herë të parë kanë për zapin dhe kanë daluar kështu tek Tv Albania, mos qofte fundit kjo, përkundra, si kështu mirë se keni ardhur në fande. Të lutem, a mund ta bëjmë një parakalim para se të fillojmë sot se kemi qef? Ne duket sikur sa bëjmë kështu parakalimesh, na ecën mbar emisioni. Kjo më thithë diçka kështu andrrall, po çrëndika kjo është stimul i rëndësishëm. Mirë se erdhët në fande dhe duke ju falendëruar që do stoponi do qëndroni me ne 2 orë, jo vetëm sot, po praktikisht çdo ditë nga ora 15 deri në orën 17 këtu në Tv Albania. Kjo është mënyra alternativë për të freskuar gjatë gjithë këtyre ditëve me temperatura goxha të larta. Ne do t'ju bëjmë edhe një tjetër ftesë që të bëjnë një pjesë jona, jo vetëm 2 orë në ditë, po edhe 24 orë nëse ju don zemra, duke shpenzuar gjithë gigabajtet e mundshëm. Bëuni pjesë jona në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in Tv.al, gjithmonë në emrin Tv Albania. Meqenëse jemi brenda kësaj situatës virtuale, në Tv.al, në një seksion të veçantë ku thot Like Ship Top 10, voto këngën tënde të preferuar shqiptare, ti mund votosh realisht këngën tënde të preferuar shqiptare, duke na ndihmuar që të ndërtojmë listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Ky chart muzikor i quajtur ndryshe dhe Like Ship Top 10 transmetohet të premten këtu në fandje në pjesën e dytë dhe të dielën në In Radio në orën 10 mëngjesit në frekuencën 105.7. Okej, me këto detyrat e shtëpisë mbaruam, sot do të rrim 2 orë me njëri tjetrin duke sjellë shumë gjëra interesante. Për shembull, jo po temën në Facebook do ta flasim, jo po shenjat më të forta dhe më të rrimë të horoskopit, referuar dhe personazhet e famshëm, gjithashtu do të flasim për dadot e Beyoncés, kur ta merrni vesh ju sa paguhet një dado e Beyoncés do shkoni gjithë çoni si vjet. Kjo është më se e sigurt dhe për këtë do të flasim. Për French Montanën e thash, nuk e thash duke. Për French Montanën dhe për këngën e tij të fundit që ka lançuar, do të flasim gjithashtu që akoma pa i mësuar titullin një këngë, ai vjen me këngën tjetër, bla bla bla. Presim dhe këngën që do të ketë në era i strefin e të tjerë. Nuk mbaj mend fare se për çfarë tjetër do flasim, po si të mësojmë këngën e parë dhe filloj. Gëzuar ditëlindjen të gjithë ato që kanë festuar për gjatë gjithë fundjavës dhe ne nuk jemi takuar, nuk e kemi patur të shanse për të thënë gëzuar. Po e themi tani për të kompensuar këtë mungesën e dashurisë që mund t'ju ketë munguar për gjatë shtunës së dielës. Kështu që gëzuar gjithë ato fanlover, po cili do që sot feston, jo vetëm ditëlindje, po çfarë do lloj feste tjetër, në cilat të zgjohesh në mëngjes me një motiv për të festuar dhe të shpenzosh çdo ditë jetës tënde me njerëzit e tu të zemrës. Sikundër të shumtë kanë qenë edhe personazhet e famshëm që kanë festuar ditën më speciale të vitit, që është ajo e lindjes tyre, pa të se deri një farmosh se feston me njëri ditëlindjen, po çon si ka kjo. Sheryl Cole ka festuar 34 vjetorin ditën e shtunë, ne do të flasim për këtë edhe për partnerin e saj, edhe për bebushin, po pak më vonë kemi një informacion shumë të këndshëm. Mike Tyson 51 vjetorin ka festuar të shtunën, ndërkohë që sot feston një rapper amerikan, Lil Uzi Vert 24 vjetorin. Këto ishin ato ditëlindjet e famshme. Ne ju urojmë të gjithë një nga një dhe 100 vite të tjera të mbushura vetëm me shëndet dhe me lumturi. Por ndaluar tani tek një bandë e cila paçka se në momentin e parë që do ta dëgjoni nuk do të sjellë ndjesë të mira, po mbetet një ndër bandat më të preferuara, Linkin Park. Do shkojmë tani tek ajo rezumea famshme që ne bëjmë praktikisht për personazhet se si kanë shpenzuar fundjavën, duke sidomos kur janë kaq të famshëm dhe gjithë çfarë do lloj primi që ato bëjnë në rrugë shumë normale, që do të jetë një krye titull në portalet më të famshëm rrogës, pakën që merren me këto çështje. Duke filluar nga dy motra të hoxha, që tani më ato janë absolutisht produkte show business-it që shkruajnë mersi shumë për këto. Të flasim për Lorin edhe për Sarën, të cilët kanë festuar dhe kanë shpenzuar fundjavën e tyre në Kapri. Më shifja dhe Insta story ato vendet aq të bukura, nuk di se çfarë them tjetër. Dhe kjo ka qenë lajm mjaftueshëm siç duket në portale, duke u marrë me postat apo me vende që kanë vizituar.
Pas Orindës edhe turi dhe dasma spektakolare që ato bën në një Wonderland absolutisht dhe shumë të bukur. Një tjetër çift që duket ka bërë plane për dasmën, kështu që kemi dasma boll. Orinë dhe Turin i martuan, ai do martojnë Besin dhe Gjensinë dhe ato e kanë të kopsitur muhabetin. Dhe mendoj që edhe Geto, Ari dhe Marina do të martojnë në shtator, mendoj që dasëm tradicionale, do t'jetë ndodhi në Prishtinë, e tjetër, pa asgjë nuk dihet më shumë se sa kaq. Tjetër, është përfolur për Flor Majesin, i cili fatkeqësisht do duhet ta anuloj turneun e tij sepse ka një problem shëndetësor. Kjo e fundit ne i urojmë me të vërtetë që të shrohet sa më shpejt, të kthehet pranë burimit më të madh të energjisë që ka Flori, që është publiku i tij, dhe kjo është me të vërtetë gjë shumë e mirë. Urojmë të shkuara Florit dhe presojmë që të kemi lajme sa më shumë pozitive sa i takon showbiz shqiptar të hënën tjetër. Ndërkohë, në Tv ju keni tamam showbiz në seksion që dedikohet gjithë lajmeve për showbizin shqiptar dhe ato tuaj, që ju mund ta vizitoni kur të doni. Do të shkojmë tani tek The Weeknd dhe Daft Punk. Liam është një ndër djemt më simpatik të One Direction, se do ta themi me pem familje këtë muhabetin që ta kuptoni sa më mirë tjetë e mundur. Në kohën kur One Direction ishte në X Factor, aty Liam, një ndër anëtarët të One Direction, u takua rastësisht dhe spontanisht me Sheryl Cole, britanike që nuk është se i ka hecur në çështje të dashurisë, se i pari e tradhtoi, i dyti e la, e të tjerë, çundi ka kjo. U njohën së bashku dhe për post faktit që publiku apo audienca nuk e priti shumë raportin e tyre, sepse kishte një diferencë të madhe në moshë ku Sheryl ishte goxha më e madhe në moshë se sa Liam, ato vazhduan së bashku një marrëdhënie dashurie, teksa u kurorzuan jo me martesë, por me ardhjen në jetë të një bebushi, të një fëmije, dhe kështu ne u bindëm që këto dy duhen dhe kjo punë ka marrë fund. Ama qarkullonin për i kohësh që ekzistonte mundësia që të ishin martuar në mënyrë sekrete me njëri tjetrin, pa kuptuar askush asgjë dhe të tjerë. Ka qenë Liam, ylli i One Direction, 23 vjeç, ndërkohë bashkëshortja e tij është 34 vjeç, i cili gjatë një interviste ka rrëfyer që ky nuk është lajm i vërtet. Nuk e kemi menduar diçka të tillë, mbase do të vi, por nuk është momenti i duhur për që ne të martohemi, ndërkohë po shoh Instagramin e tyre, nuk lën vend pa treguar harmoninë e tyre familjare, atë family portrait kaq të bukur që është krijuar dhe ndërtuar tani, duke i uruar jo vetëm Liam, po cili do të gjejë dashurinë e jetës. Ne do të shkojmë tani te kënga e tij që ka qenë projekti i parë solo, Strip the Down. Do të shkojmë tani në Facebook për të lexuar gjithë komentet që ju keni bërë. Praktikisht në çudit sapo përfundon një tjetër episodi Fande në 17:00. Ne sjellim kështu një pyetje të këndshme në Facebook ku ju mund të përgjigjeni dhe përgjigjet tuaja çfarë të doni mjafton që të kenë thelbin pozitiv, do të dojnë të nesërmen pasuese këtu në Fande. Ne sot po flisim për moton e ditës suaj të sotme. Është vështirë ta nisësh javën, se ti vjen një fundjavë ku dhe mund të jesh lodhur, po dhe ke fjetur gjumë dhe kjo të mund të dashurosh akoma më shumë gjumin dhe dëgjosh mëngjes të hënën herët. Është pak a shumë mission impossible ose dushe misioni pamundur. Por gjithsesi, moto e ditës së sotme për dritë jetën sot duaj e fatmu se vetëm ajo ta ndreqë jetën. Shkruaj me një kështu postcard të lutem edhe me një poster gjigant. Angela thot take care of yourself, stay in shadows. Kështu për veten të rrin hije. Fai këto puzi, qesh më të madhe që të flasin nga i nati. Unë kam një tjetër dhe më qesh se qeshur është ngjitse. Gjenisa thot temperatura e sipërfaqes së diellit 5, ndërsa temperatura bërthamëse nëse bota të rrethjet të duhet një turp më seksi se surrati. Shumë moto e komplikuar kjo. Sara thot kush të do të kërkon vet. Kati thot të udhtoj, të nisem për pushime, thot gjithkohës ja thot vetes. Mariana, moton e ditës së sotme thot është moto e ime është që sot je më mirë se dje dhe nesër do jesh më mirë se sot. Enkeleda thot moto e ime përditshme është mos kipri nga e nesërme, sot është dita që të friksonte dje. Elona thot në djathtë shkoj shkuara kam të ardhme që më thret, në djathtë personat pa vlerë. Me sa shumë djaj që nga këtë komenti. Besarta thot është të dëgjoj një këngë të Justin Bieber. Ajo goca, të buzëqeshësh dhe pse ke dëshirë të qarsh, mund të harrosh të shkuarën e të tjerë. Pishina thot Narti, Suzana thot mos i besoj askujt, e të tjerë. Ndërsa Sara thot mota ime është never say never, kur mos thuaj kur. Është interesante në fakt kjo, kur mos thuaj kur po ta mendosh. Do të shkojmë tani një tjetër hapësirë muzikore, ku protagonisti i kësaj hapësire është producenti i famshëm britanik Jonas Blue, pas një sër produksionish shumë suksesshëm, ai që shqiptarët kanë evidentuar më shumë është ai që u xhirua këtu në Shqipëri, ne sillim tani. Ka përsëritur na duhet një te pallati jot Marsida që ta marrim veten. Se me këtë këngë nuk po e marrim veten fare.
Do të shkojmë tek Hot of the Day. Ju dini që çdo ditë praktikisht rezervojmë një këngë që quhen ndoshta edhe nxehta e ditës. Janë këto këngë që sapo janë lançuar dhe synojnë të kenë një ngjitje të mirë në çdo chart muzikor që mund të ekzistojë. I radhës është Future, një ndër raperat më me influencë në muzikën e hip-hopit, por çka se sa i takon asaj vorbull së lajmeve roz nuk është gjithmonë kaq pozitivisht i përfolur, flitet për divorce, për tradhti, për ndarjen e bujshme me sjarën, ajo nuk e lë të takojë fëmijën e tjerë ka pak të komplikuar jetën e tij personale, por jo atë profesionale, sepse kjo e fundit ka sukses goxha. Sigurisht ka ndodhur me këngën e tij më të fundit me Nicki Minaj, titulli së cilës normalisht nuk mund të ishte ndryshe veç se Juda Berës. Është një këngë e cila në shumë pak kohë është ndëruar në fenomenin e momentit, shumë e preferuar, e klikuar dhe e pëlqyer. Është një klip tipik nga këto të Nicki Minaj ku ajo bën atë zhveshjen artistike, ose të paktën kështu e quhen vetë Nicki Minaj. Ne do ta sillim tani, do ta shikoni vetë. Ne nuk dim se si e bën, po dim themi që absolutisht gjithmonë në vëmendjen e media, sidomos portaleve roz është Beyoncé, edhe kur nuk bën asgjë praktikisht do të shkruhet diçka për Beyoncé. Pastaj në jetë binjakëve të kësaj të fundit është fokusuar gjithë vëmendja po si janë, si e ka emrin, ku po rrin, çfarë po ndodhet etj, duke marrë parasysh që Rihanna, kjo Beyoncé bën ç'bën gjithmonë në sekret dhe në fshehtësi të plota që ti nuk merr vesh absolutisht as edhe një gjë. Se Rihanna shkreti merren vesh të gjitha gjëra. Gjithsesi, konkretisht po flasim për Beyoncé, e cila ka punësuar deri më tani 8 dado, të gjitha këto vërtallose në shtëpinë e Beyoncé për të kujdesur për fëmijët. 6 janë vetë për binjakët dhe 2 janë për Blue Ivy, që tani është rritur edhe nuk ka më kaq shumë nevojë për një dado. Gjithsesi, ajo që na ka bërë më shumë përshtypje është rroga. Thjesht janë parë që shkonin dhe kanë hyrë dhe kanë dalë aq shumë dado gjatë këtyre ditëve, derisa përzgjodhen ato që realisht do t'i mbajnë në vilën e tyre, në super vilën e tyre, se u konfuzuam, në Malibu. Dhe sipas një raporti nga një revistë e njohur amerikane, çifti do t'i paguajë dadot plot $100,000 në vit secilën. Kur them unë që bën një gati TV dhe Johnny te Beyoncé, ju nuk më besoni. Do të jenë 8 të tilla, 2 do të jenë për Blue Ivy dhe 6 tjerë do të jenë për binjakët e tjerë. Çdo gjë është mirë siç duket, edhe kanë bërë gjithë planet e mundshme që binjakët të jenë sa më mirë. Derisa të kenë domosht na i tregojnë se që s'ma do mendje, ne do duhet presim shumë po shumë ama. Do të shkojmë tani tek Beyoncé, një ndër këngët e saj më të bukura, sorry. Okej, nga Beyoncé do të shkojmë tek Angelina Jolie, se këto ka të mirë fandej, ku nuk shkon dhe për kë nuk flet, domethënë e bën atë xhiron të bredh mendja gjithante nëpër botë. Angelina Jolie vetë se një si një ndër femrat më të bukura në gjithë botën, absolutisht mbetet e tillë, aktore shumë e mirë, edhe regjisore po e provon vetes së fundmi, divorci ka bërë të vetën etj, është gjithmonë në fokusin e medias. Ajo njihet edhe për bëmat e saj të bamirësisë të shumta, ku ka një debulesë për fëmijët, sidomos fëmijët në zonat shumë të varfra, edhe ka ndihmuar dhe është shumë e përfshirë në gjitha çështjet vullnetare, edhe shpeshherë është vlerësuar dhe me çmime për këtë të fundit, për kujdesin që krijon për fëmijët në mbar botën. Tani çfarë ka ndodhur media, janë vërsulur sepse një person që kaq shumë i don fëmijët dhe kujdeset për këtë të fundit në sajt organizatave që mund të ketë ndërtuar, është cilësuar si shumë mizore prova që ka bërë për audicionet se si të zgjidhte një fëmijë në rolin në filmin First They Killed My Father. Edhe më interesant në fund gjatë intervistës në Vanity Fair, ajo ka shpjeguar dhe këto të gjitha lajme se Angelina Jolie ka një tipar shumë interesant. I lë media të bëjnë të merren, të bëjnë kërdin, domethënë të shkruajnë dhe kur ajo don flet dhe tregon gjithçka, dhe është më me një frigiste s'ka ku çojë kundrejt lajmeve të showbizit, që është një gjë shumë e mirë. Teksa ka treguar gjatë xhirimit të First They Killed My Father, e kanë akuzuar që ka bërë një provë shumë mizore me fëmijët, sepse u vendosnin ca para përpara tavolinës, tani merrni këto parat i bënin atë lloj prove që ato mund t'i vidhin dhe pastaj ndiqnin nga mbrapa që të merrnin lekët për para se çfarë do të ndodhte. Audicionin e fitoi një fëmijë, se mbaj mend që tregoi se më duhen këto për funeralin e gjyshit etj. Angelina Jolie ka shpjeguar gjithë situatën dhe ka thënë që ne kishim mjek, psikolog, mësues aty teksa bënin provën, ato para nuk ishin të vërteta, ishte thjesht një audicion për zgjedhur personazhin më të mirë. Kështu që edhe për këtë çështje na ka sqaruar, siç na sqaroi edhe për Brad Pitt, që mund të flejmë të qetë tani më. Do të shkojmë te një tjetër hapësirë muzikore.
Janë dy gjëra që ndodhin më shumë se asgjë tjetër në verë. E para ka shumë vap, të mërësisht vap. E dyta lançohen pafund këngë dhe produksione muzikore. Konkretisht, çfarë ka ndodhur në Top 5 në ditën e sotme, si për t'ju rifreskuar gjithë ju që votoni në tv.al /Top 10, do sjellim bashkëpunimet që janë lançuar në një kohë shumë të shkurtër. Përgjatë gjithë kësaj fundjave kemi patur plot 5 bashkëpunime të lançuara, secila më e këndshme dhe më e lezetshme se tjetra. Gjithë këto ju mund t'i votoni. Do të shohim për kë bëhet fjalë. Ishte shumë i papritur ky bashkëpunim, por që dyja janë shumë energjike. Fifi dhe Aurela Gaçe kanë ardhur me këngën Snu, këngë e cila deri tani paktën nga kolegët është postuar në çdo rrjet të mundshëm social. Prej kohësh u parashikua kënga dhe bashkëpunimi i dytë është Ledri. Do shohim foton këtu. Është Ledri dhe Buta. Ky i fundit është i takon labelit ku edhe Ledri bën pjesë, Nesër Music. Mbi re është titulli i këngës, një këngë e cila u lançua në të njëjtën kohë me atë të Noise. Gjithsesi një tjetër baladë e bukur dashurie është lançuar nga Gjensila kësaj here. Gjensila dhe Irken Syka kanë ardhur me Si të je mirë, një këngë shumë e bukur, shumë pak kohë para Dasmës. Gjensila gjen kohën edhe për produksione muzikore. Edhe Noise vjen me një këngë dedikuar Kallashit. Me producentin Bumi ishte shënuar në klapë, është një këngë që gjithashtu e ka lançuar gjatë kësaj fundjave, por çfarë se ne po plasim vape, Noise vjen me xhup në mes të gusht, në fund të korrikut, por ta mbyllur me një tjetër dyshe, Ardian Bujupi dhe Capital T kanë ardhur me Andiamo, një këngë gjithashtu shumë e bukur dhe shumë verore, ku për herë të parë i bën bashkë të dy personazhe muzikor. Këto ishin të 5 këngët. Unë i takova çunat Ardianin dhe Kapitalin dhe mbaj me sa të lesionuar ishin gjatë kohës që po e hidhnin këngën në YouTube. Nuk isha parë ndonjëherë, ashtu ishin të dy në telefon kështu edhe unë që mundohesha të merr ti qetësoj. Gjithsesi, ne do të shkojmë tek një tjetër hapësirë muzikore. Para kësaj të gjitha këto mund t'i votoni në tv.al/Top 10. Përfundimisht gjua e trupit është shumë e rëndësishme, sidomos sikundër shumë studime ku flasin për gjetjen e shpirtit binjake, bla bla bla, thonë kur kuptohesh me sy, e pa me sy, ne kuptojmë me sy, etj. Janë një sër mimika që t'i bën dhe kur i thua dua të vras, edhe ky zgjuh se çfarë tjetër. Një ndër njerëzit që kanë realisht shumë mimika dhe fotografët nuk kanë humbur pa i ngrirë këto momente, ka qenë Rihanna. Sikundër tek Cosmopolitan pak gjithë më herët, ishin me karikatura, mimikat që njerëzit përdorin më shpesh, që ngjalin shumë por shumë çdo fytyrë të mundshme që Rihanna ka bërë deri tani. Ne do të shohim për çfarë lloj mimikash dhe emoji bëhet fjalë. Foto e parë është kur jeni realisht shumë të inatosur edhe bëri një të fytyrë siç mund të ketë bërë Rihanna dhe do ta vrasë këtë tipin. Së dyti është ai momenti ku ti merr pafund komplimente për make-upin që ti mund të kesh bërë dhe ku e ke bërë këtë të fundit. Së treti, kur realisht nuk të intereson se çfarë thon të tjerët për ty, edhe kjo është tipike e Rihanës. Së katërti, kur të duhet të qeshësh fallto e të bërë sikur diçka e caktuar të pëlqen. Dhe së fundmi fare, kur emocionohen e prekni aq shumë sa po mundoheni që të mbani veten dhe me këtë mos nxirrni lotët përpara tjerëve. Kjo ndodh ritmikisht tek gjithë secili. Kënga që kemi në sfond është një ndër më të preferuar, paçka se Rihanna ndër të tjera ka ardhur me një bashkëpunim me Kendrick Lamar ditë të fundit që klipi deri tani ka marrë më shumë komente se sa vetë kënga. Ne do të sjellim Rihanna me Wild Thoughts. Shkurt dhe shqip, do t'ju them tani shenjat e horoskopit më të forta që mund të ekzistojnë edhe që janë të predispozuar që të ecin edhe të ndërtojnë karrierë dhe jetë suksesshme më shumë se shenjat e tjera, kështu që mos ju mbetet hatër fare. Duke filluar kështu me të gjithë ato që kanë lindur në shenjën e dashit edhe shumë dallohen për karakter shumë të fortë edhe për tendenca për të qenë shumë pushtetshëm. Për shembull, mund të përmendim Charlie Chaplin apo Lady Gaga, personazhet të kësaj shenje. Akrepi nuk mund mungonte Akrepi në listën e njerëzve më të fuqishëm edhe më të pushtetshëm. Është emra të tipit Jimmy Kimmel, Leonardo DiCaprio, shumë pushtetshëm, Pablo Picasso etj. Dhe njerëzit që kanë lindur në shenjën e gafore, siç është Meryl Streep apo George W. Bush, gjithashtu dhe njerëzit që lindin në shenjën e Luanit, si Barack Obama apo Madonna. Këto katër shenja të horoskopit janë më të favorizuar se tjera, se dhe me mbahesh kanë si më të fortat e më të pushtetshme dhe më të suksesshme. Do të shkojmë tani tek një tjetër këngë. Mos harroni sot në 17:02.00 dy gjëra janë me ultimatum e para.
të komentoni në pyetje që ne do të postojmë në Facebookin Tv Albania dhe së dyti të ndiqni Behind the Music, dokumentari i cili sjell në fokus jetën e artistëve të famshëm të huaj, nga fillimi dhe deri në ditët e sotme merren kështu me një farë biografie të karrierës së tyre muzikore. Sot do startoj Behind the Music në 17:00. Si kundër çdo ditë, niset takimi me çunat e kuzhinës me Albin dhe Indritin nga e hëna në të premte, do të jenë në orën 6 të 18:00 çdo ditë me receta shumë të këndshme gatimi. Në 18:30 pastaj do vijë edicioni informativ, në 19 vjen Rudi dhe Mateo gjithashtu një takim të përditshëm nga e hëna të premte me trejat. Në orën 20 do të keni Gikrum informacione për teknologjinë quasi Elionka për ta përmbyllur me një film shumë të këndshëm dhe nis java me një film romantik kështu. It Could Happen to You. Tani pas gjithë këtyre gjërave që do shihni, do shohim një këngë para. Okej, kemi përfunduar dhe për ditën e sotme Fandej. Ky është takimi i parë sa i takon kësaj jave. Do takohemi kështu çdo ditë deri të premten, edhe orari që ne kemi në dispozicion është nga ora 3 deri në orën 5 ose 15 deri në orën 17. Përpara se ne të ndahemi dhe për ditën e sotme, le të bëjmë një rikujtesë të vogël se si mund të bëni pjesë jona në të gjitha rrjetet tona sociale, përfshirë këtu Facebook, Instagram, Twitter, kanali jonë në YouTube dhe në website-in intv.al. Në këtë të fundit duhet votoni këngën tuaj të preferuar shqiptare. Janë lançuar së fundmi pafund këngë shqip dhe shumë të bukura për shqiptur dhe bashkëpunime, sikur ne kishim të top 5 din sot. Kështu që votoni në intv.al/top 10 të premten si të listën e këngëve më të mira shqiptare të dielën, po një dëgjojmë like shqip top 10 në radio në frekuenca 105.7 në 10 mëngjesit. Faleminderit që edhe sot ishit me ne, javë të mbarë dhe duroni dashuri. Takojmë nesër.